Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Tragjedi, avioni ndahet në dysh gjatë uljes emergjente. Një avion Boeing 757-200 që transporton të mallra u detyrua të bënte një ulje emergjente në aeroportin ndërkombëtar Juan Santa Maria në San Jose, kryeqyteti I Costa Ricës. Boeing 757 I kompanisë gjermane të transportit dhl ishte nisur 25 minuta më parë nga aeroporti San Jose për në Guatemala, kur piloti informoi kullën e kontrollit se kishte një problem me sistemet hidraulike dhe kërkoi leje për të bërë një kthim. Teksa bëri një ulje urgjente, avioni doli nga pista dhe u nda në dysh. Dy persona që përbënin ekipazhin janë në gjendje të mirë shëndetësore, por megjithatë, menjëherë pas aksidentit u dërguan në spital për ekzaminimin mjekësor. E megjithatë, autoritetet po hetojnë ngjarjen dhe dyshohet se shkak për aksidentin është bërë një problem me sistemin hidraulik. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.